Floktore jeta në lagjin minatori Bulqiz pranon kursante për parukere me një çmim të arsyeshëm. Kursantet pajisen me diploma e cila njihet si brenda dhe jashtë vendit. Në këtë parukeri, kryen edhe shërbimet e mposhtme si prerje flokësh, kolor dhe krehje, permanent, stilim nusesh, trajtim fytyre dhe shitet dhe jepen me qëra velo nusesh. Për rolci, kontaktoni direkt me parukere jetën ose në numrin e telefonit 068-27-07-324. Për ofertën e Vodafone e-top up. Power to you, Vodafone. Momentet e bukura të jetës përcillen në mënyra të ndryshme komunikimi. Komunikoni tani me të afërmit dhe të dashurit tuaj në të gjithë botën pa limit, me zë dhe figurë, nëpërmjet internetit të rjetit kablor të televizionit të Bulqizës. Shiko dhe shkarko filma të fundit, muzikë pambarim, me një shpejtësi shumë të kënaqshme me cilësi dhe pandalesa. Dhe këtë ju ofron televizioni Bulqizës me shërbimin e ri internet nëpërmjet kabullit të televizionit. Tashmë, ne ju ofrojmë internet në dy paketa. Paketa e parë, internet pa limit me fuqi 5 megabit për sekond, me çmim 1300 lek në muaj, dhe paketa e dytë, internet pa limit me fuqi 8 megabit për sekond me çmim 2000 lek në muaj. Pra, kemi ndryshuar shpejtësinë e internetit, por pa ndryshuar çmimin e saj. Dhe veçanta është se të dyja paketat janë pa limit, ku mund të shkarkoni dhe të lundroni pa ndërprerje në çdo faqe interneti. Modemi dhe instalimi ofrojnë palas nga televizioni. Pra, nxitoni të instaloni internetin e rrjetit kablor të televizionit të Bulqizës dhe do të ngelni të kënaqur nga shërbimi që do t'ju ofrohet. Shikues të nderuar, përshëndetje dhe mirë se erdhët në rubrikën informative Dita e 7, ku si çdo ditë do të njohim me zhvillimet më kryesore të transmetuara gjatë javës që lan pas. Do ta nisim këtë edicion të ditës së 7 me kronikën ku në sallën e mbledhjeve të Këshillit Bashkiak Bulqizë zhvilluar mbledhja e radhës së këtij këshilli. Në këtë mbledhje u diskutuan dhe u miratuan njësër projekt vendimesh. Në sallën e mbledhjeve të Këshillit Bashkiak Bulqiz, është zhvilluar mbledhja e radhës së këtij këshilli, ku janë marrë në shqyrtim njësër projekt vendimesh që ishin planifikuar në rendin e ditës për këtë mbledhje. Mbledhjen e hapi kryetari i këtij këshilli, Zoti Halil Begu, i cili bëri prezant pikat e rendit të ditës së kësaj mbledhje, ku më kryesorët ishin projekt vendimi për strukturat e bashkisë, ai për paketën fiskale për vitin 2015, për projekt buxhetin e bashkisë dhe institucioneve në varësi për vitin 2015, miratimi i ndihmës ekonomike për muajin janar 2015 dhe të ndryshme. Të gjitha pikat e rendit të ditës më pas u paraqitën përpara këshilltarëve nga përgjegjësit e zyrave përkatëse, ku pas pyetjeve dhe diskutimeve nga ana e këshilltarëve u miratuan një nga një me të gjitha votat e këshilltarëve të pranishëm. Nga vetë të rëndësia që kishte kjo mbledhje, në të mori pjesë edhe kryetari i bashkisë Bulqizë, Zoti Mifiduriçi, i cili dha këtë prononcim për televizionin tonë.
Sot në mbledhje në sallën e mbledhjeve të Këshillit Bashkiak u zhvillua mbledhja e Këshillit Bashkiak, me që ishte fillimi I vitit 2015, është mbledhja e parë e Këshillit Bashkiak që në këtë mbledhje u miratuan disa projekt vendime dhe disa pika të rëndësishme për investimet në qytetin e Bulqizës, për dhënien e ndihmës ekonomike, për infrastrukturën në tërsi për investimet e pritshme që do të bëjë bashkia Bulqizë, sigurisht me mbështetjen e financimeve nga Ministritë përkatëse në gjitha fushat që menaxhon bashkia Bulqizë. Me përfaqësi të shumicës të cilësuar prej 14 antarëve të këshillit, u miratuan të gjitha projektet, projekt vendimet të paraqitura nga Bashkia Bulqizë dhe nga gjitha sektoret që mbulojnë Bashkinë Bulqizë, u miratuan projekt vendimi strukturat e Bashkisë Bulqizë, në fjalë kemi bërë disa ndryshime të rëndësishme tek strukturat e administrata e Bashkisë. Miratuam me shumicë votash dhe një nëndimës ekonomike si çdo muaj tjetër, por të rallë për arsye të mbledhjes dokumentacione, sepse në fillim vitit plotësohet gjithë dosjet e nevojshme, gjithë dokumentacione e nevojshme për familje që trajtohet me ndimë ekonomike, dhe kjo ishte arsye që ne e kemi shtyje qik mbledhjen e këshilit, dhe sot vendosëm me shumicë votash, me gjithë votat e këshilit dhe një nëndimës ekonomike për familjet që janë nevoj. Përveç këtyre, vendim I paketës fiskale, që është miratimi I vendimit për paketës fiskale, që është një miratim, si që thash edhe ma përpar, votat të gjithë antarëve të këshilit, përsa kohë ne kemi bërë një paketë fiskale në shërbim të komunitetit. Kemi ndarë zë për zë të gjitha investimet, të gjitha nevojat që dalin për vitin 2015, realisht të nevojat janë shumë, por ne kemi prek ato me urgentet ose me imediatet për të investuar dhe për sistemuar në këtë paket fiskale. Do me thënë, këto ishin dy pikat më të rëndësishme, miratuam përgjësi, miratuam edhe për investimet e pritshme që do të bëhen Bashkinë Bulqizë, për shembull ndërtimi i rrugës pedonale që do të besoj se shumë shpejt do të fillojë puna, ndërtimi dhe rikonstruksioni I fasadave të qendrave të qytetit, qoftë qyteti I vjetër, qoftë qyteti I ri. Kemi bërë dy unazat, një unaz krahut poshtëm që do bëhet mundur lidhjen e gjithë qytetit lagjes minat, qoftë lagjes gjeologu, qoftë lagjes minatori. Edhe rikonstruksioni I unazës së sipërme, përsa kohë ajo është një unaz e ashtu qytur unasë, realisht ajo është gjithë parametrave që e kërkon koha. Ne kemi dërzuar një projekt të Ministria Zhvillim të Urban që besoj që do të investohet nga qeveria shqiptare, e kemi marrë okejnë për të investuar, dhe në moment që dë në hapen fondet, ne do të vazhdojmë punë në mënyrë masive për të sistemuar gjithçka çfarë nevojitet për në qytet Bulqizës. Përveç kësaj, në paketën fiskale dhe nga të ardhurat e Bashkisë Bulqizë, kemi menduar për pjesën e Vajkalit numër 2, sepse aty nuk është investuar asnjëherë, është investuar një segment I vogël rrugor, është bërë rreth 70 metra, ne do ta bëjmë gjithë pjesën e Vajkalit, do ta asfaltojmë, do ta sistemojmë dhe do të lidhet me ish pompa e vaditjes Vajkalit. Jo këtu ku është aktualisht, po ish ajo tjetra tek pishat, si I thonë, do lidhet komplet ky segment rrugor, kjo do filloje pas procedurave të nderimit, besoj se nga marsi do filloje investimi dhe do të sistemohet e pjesë që është një pjesë, një fshat I shtrirë në gjithë qatësine e kësaj rrugë dhe kjo do të shëbeje që edhe fshati Vajkal të ndje vetën pjesë e qytetit Bulqizës. Këto ishin pikat e rëndësishme, pastajet ishin problematikat vogla që realisht të trajtuan në këshill dhe mu bo qefi për sa ko mbledhja e këshillit dje pat debate, pat rafje mendimesh, do me thonë, ka shkuar nga ora 10 dej në orën 12:30, rreth 2 orë gjys mbledhja e këshillit, sigurisht për të mirën e punës gjithë shka që u diskutua në mbledhjen e këshillit,
bëhet fjalë për mirën e punës, për të t'i dhënë mundësi që çdo qindar lekë shkojë me të vërtetë aty ku nevojitet. Po pra, siç e thash më përpara që debatet janë për të mirën e punës, pa debate, por pasi diskutuam dhe sektoret ju përgjigjen pyetjeve të këshilltarëve dhe pasi diskutuam për gjithçka çfarë përket buxhetit, ajo siç e thash më përpara u votua me 14 vota pro. Mi fjala që këshilltarë ishin se 3 nuk morën pjesë për arsyet e tyre. Pjesa më e madhe që realisht në projekt buxhet duhen 11 vota, realisht kanë qenë 14 dhe të gjithë kanë votuar pro buxhetit të bashkisë Bulqiz. Dhe për këtë rast du të falenderoj shefin e financës bashkisë që me të vërtet ka bërë mbashkëpunim me gjithë sektorët e bashkisë Bulqiz, sigurisht duke diskutuar për problematika dhe me mua si kryetar, ka bërë një detajim të sakt dhe të mirë menduar të buxhetit të vitit 2015. Në këtë rast du të falenderoj dhe të gjithë këshiltarët e bashkisë Bulqiz që kanë qenë gjithmonë nga momenti që unë kam marrë sekretar bashkie, kanë qenë gjithmonë njerëz që kanë diskutuar dhe kanë rrafur mendimet, kanë dhënë mendimet e tyre për mbarvajtjen e punës së bashkisë Bulqiz, edhe në këtë rast me miratimin e projekt buxhetit vitit 2015, i falenderoj gjithë për pjesëmarrjen, për idet, për bashkëpunimin që na kanë dhënë mundësi që ne të jemi më të kujdesshëm në hartimin e projekt buxhetit. Dhe të kemi mundësi që çdo qindar leku që vilet nga bashkia e Bulqiz, ose të ardhë dhe bashkia e Bulqiz dhe buxheti që grandi që vjen nga pushteti qendror, të detajohet dhe shkoje, siç thash më përpara, në ato vende që janë menduar që janë më emergjente për ndërhyrje. Faleminderit nga ana juaj. Gjatë javës që lan pas, nuk kanë munguar as kronikat ku bëhej fjalë për hidrocentralet, ku ai Ulzës dhe i Shkopetit kanë punuar me kapacitet të plot. Drejtues të këtyre dy hidrocentraleve shprehen se nëse rreshtje do të vijojnë me intensitet të lartë, atëherë do të hapen të gjitha portat shkarkuese. Në dy hidrocentralet mbi lumin mat, Ulës dhe Shkopet, gjatë ditës së premte janë shkarkuar me mijëra metër kub ujë si pasojë të rimbushjes së tyre. Në hidrocentralin e Ulzës, pluhurit ishin në 364 m3 për sekond dhe shkarkimet rreth 300 m3 për sekond. Hidrocentrali Ulzës punon me kapacitet të plot, ku të 4 turbinat janë në punë. Në hidrocentralin e Shkopetit, kuota maksimale është 76 metra, ku pluhurit të premten ishin në masën 380 m3 për sekond dhe shkarkimi 400 m3 për sekond. Të dy hidrocentralet punojnë me kapacitet të plot, ku ai Ulzës me 4 turbina dhe ai Shkopetit me 2 të tjela. Drejtues të këtyre dy hidrocentraleve shprehen se situata për momentin është nën kontroll, por nëse rreshtjet do të vazhdojnë me intensitet të lartë, atëherë do të detyrohen të hapin të gjithë portat shkarkuese. Por një gjë e tillë, në 30-orin e vitit 2010, shkaktoi përmbytje në komunën e Milotit dhe në Lezhë. Si pasojë e hapjes së digave të hidrocentralit të Shkopetit, fshati Fer Shkopet ka mbetur izoluar që prej asaj date. Me hapjen e portave edhe gjatë ditës së premte, e vetmja mënyrë që banorët kishin për të kaluar në anën tjetër të lumit ishte nëpërmjet një litari të lidhur PM-PM dhe fuqive, por që nuk është eficiente pasi lartësia e madhe e ujit ka këputur litarin. Le të ndjekim edhe njëherë prononcimin e drejtoreshës së bordit të ujërave të qarkut të Dibrës, Lutfie Meta, e cila ka folur mbi situatën e krijuar nga rreshtet e dendura të shiut të rëna kohët e fundit. Për situatën e rreshtjeve të dendura në qarkun e Dibrës, flet për mikrofonin ton, drejtoresha e bordit të okullimit Lutfie Meta. Ajo shpreh që është monitoruar gjithë qarku i Dibrës. Kryesisht, vendet problematike, veçojmë këtu kanalin e Klosit dhe rezervuarin e Midhës, dhe kemi kontaktuar me stafin në të gjithë zona dhe janë raportuar se situata është nën kontroll, si e drinjtë e zi në Gjorice. Më problematik prej rreshtjeve është kanali Klosi, që njësasi shkëmbi si pasojë rrëshqitjes, ka bllokuar kanalin, duke sjellë shqetësime për banorët e këtushë. Lutfie Meta shprej që e ka vëzhguar nga afër problemin e kanalit të Klosit dhe ka bërë të mundur devijimin e ujrave. Ja si shprehet një banore luginës së Matit. Po, kemi qenë, allaj, kemi qenë, po. Dihen e trena shem kanalit më, për më shpetima që nalë. Ne prapësit të tunë, bë treta sit, e treta herësit. Po, kemi pas frik me fletë gjumë, allaj. Nga përmbyqet, nga përmbyqet. Më bëqet mu.
Po, kemi pas frikë, laj, gjithnotë mend ke kanali, se na bëjnë shpane shkur shpajat. Se s'kemi pas. Bordi i kullimit si vjet ka bërë disa investime në të gjithë qarkun e Dibrës, si në Gjorice, në Drinin e Zi dhe në disa prej digave të rezervuarve, si dhe investime janë bërë në disa pjesë të kanalit të Klostit për të parandaluar problemet që do të shkaktonin shirat në situatën e Dimrit. Detyra jonë parsore dhe kryesore është kontrolli dhe monitorimi në vimësi i digave, i rezervuarve, i objekteve të vaditjes dhe të ujtjes në tërsi në nivel qarku. Kjo sigurisht, kjo monitorim dhe kontrol ushtrohet si në përmjet grupeve të punës të ngritura brënda institucionit, si dhe në përmjet bashkëpunimit me instancat të tjera të pushtetit vendor, me prefekturën dhe me gjitha aktorët dhe faktorët kryesor në qark. Shtabet e punës janë në gatishmëri kryesore për monitorimin e situatës, për qenë ato vende ku janë më problematike, për të ofruar asistencën e duhur, si teknike, por dhe ato të mundshme nga ana jonë. Mund themi që në digat dhe rezervuarët, në tërsin e vetë në nivel qarku, nuk ka pasur probleme, përveç se një ato po monitorojnë edhe sot dhe në vimësi, por në këtë moment vetëm në një rast në komësi, në tek rezervuari numër 1 i Midhës, ku reshet e shumta kaluan edhe kufirin si për trupit të digës dhe me një ndërhyrje shumë të shpejt, me një informim në kohë dhe me ofrimin edhe disa tubave, u bë mundur shkarkimi nga jashtë i tepricës së ujit dhe ajo çka ishte tjetër problem në kanalin e Klosit, dihet që ky është një objekt që gjatë verës përdoret për vaditje dhe gjatë dimrit shërben dhe si kanali ujrave të larta. Mbi ngarkojnë kanalin dhe kanë shkaktuar dhe një shembje tek shkëmbi i Budit, është një masiv shkëmbor i rënë, në të cilin për momentin nuk mund thuhet që të ndërhyjet pasi aty me mjetë pune nuk mund të ofrohet për shkak të terrenit, por dhe të masivit që është shumë i madh. Janë hapur flanxhat e pranë sifoneve, tek ura e balës, si dhe prizat e tjera që janë, por situata do të jetë vazhdimisht në kontroll dhe e monitoruar. Nga ana e bordit të kullimit, që nga objektet, që nga rezervuari i Gramës dhe deri në objektet më të larta dhe deri në skajet më problematike të qarkut, situata është nën kontroll, uzimet dhe janë dhënë tetë të qarta, ujshusit janë të hapur dhe nuk është paraqitur ndonjë situatë që ne ta paraqesim si emergjent. Edhe në ditët në vijim, sipas drejtoreshës së bordit të kullimit të qarkut të Dibrës, do të monitorojmë të gjithë situatën në këtë qarqe për të parandaluar kështu problemet që mund të shkaktojnë rreshtet e shiut. Pavarësisht kushteve atmosferike, 34 vjeçari me origjinë nga Shkodra, por që aktualisht jeton në Burrel, është i detyruar që për çdo ditë të mbledh kanaçe dhe shishe plastike për t'i shitur ato e për të fituar ndonjë qindark për të mbajtur familjen e tij. E ndjekim edhe një herë këtë kronik të transmetuar gjatë javës që lan pas. Përmbytje që ndodhen në Shkodër në dhjetorin e vitit 2010 kanë detyruar shumë familje që të largohen nga ky qytet, duke gjetur strehim në qytete të tjera. Kështu, bardhi me Giznani, 34 vjeç, me origjinë nga Shkodra, që prej 2010 sudhëton drejt Burrelit, duke u vetëpunësuar, duke mbledhur kanaçe dhe shishe plastike për të shitur e për të fituar ndonjë qindark për të mbajtur familjen. Ai jeton në Burrel tashmë, në periferitë të tij, me 5 pjesëtar të familjes, pas një ndihmë tjetër. Ai tregon se në pamundësi për të blerë librat e vajzës, pasi as pensioni që merr për si invalid prej 90.000 lekësh të vjetra nuk është i mjaftueshëm. Mësuesja i ka blerë vajzës librat për të mësuar. Si që mund të shihni nga pamjet filmike, pavarësisht motit apo terrenit, ai nuk lodhet duke mbledhur kanaçe apo shishe plastike për t'i shitur. Dhe këto vetëm plastike të mbledh.
Unë rinë shkoder vetë ri unë e vetë, në bëhadhe në bëhë për zotë, vetë i pensë jam pa punë pa ku i zotë për zotë, një diska kërkus nuk një moni kështë tëtë. Ga shkodra kam ikë për misë e për ujtit kam ikë unë e vetë, sepse me thonë drejte në bëhadhe, pa shpi, pa gjanë, edhe me thonë drejte rrugë vadishan do kam panaj unë e vetë, me thonë drejte në kam panaj. Kam ikë ka gati për për 5 vjetë për bani të mbalim të burrelit. Dhe vetë një pension të me invalidit, asë një gjantë tjetër, vetë i pensi, mamë, një krapune, vetë vështë të mjëdhë. Që e vështë të mjëdhë i ta kalqu, kështë të tjetër gjantë, nuk kam qa më banë, që nuk kam ku me shku këj koni. Ka zotit, dy quna i goqë. Nësja punon? Gujët e shpia me djallë vogë, me dy fmi të vëgjën shpi. Ajë që të një të lagja reti, lagja budi-budi. Qa ka me bon? Vajzën e kam 7 vjetë që e kam në shkollë vajzën, pak e me ka bëjë mësusja, pak e ka bëjë libët vajzën. Se s'kam pas lek me a bëjë vajzën, unë nuk kam pas, alesjes. Dhe ka bëjë vajzën, se ka bëjë mësusja, ka bëjë libët vajzën. Unë s'kam pas që a mi bëjë unë e vetë, shpirti po e nuk po banë veç me i ta kalquku të në që. Sa të dalin 2.000 lek, 1.000 lek, sa të dalin 800 lek, sa të dalin me hangi ka sa të bukë, sa ka me kuni. Ky 34 vjeçar mund të përfitonte edhe një ndihmë ekonomike simbolike nëse do të ishte i regjistruar si banor i njërit prej dy qyteteve. Burrelli është qyteti ku ai gjeti më tepër mundësinë e një vetëpunësimi, duke sjellë kështu edhe pastrimin e tij në një lloj forme. Kështu që është edhe një mundësi e mirë për t'u sugjeruar ndërmarrjes së pastrimit për ta punësuar pasi 34 vjeçari e pastron këtë qytet edhe pa i paguar. Edhe pse temperaturat kanë qenë të jetë ulta në qytetin e Peshkopis, sistemi ngrohjes në spitalin rajonal nuk ka munguar. Këto e konfirmojnë për mikrofonin ton edhe pacientët e shtruar në këtë spital. Edhe kjo ka qenë një ndër kronikat e transmituara nga televizioni Y javën që e lan pas, të cilën po i risjellim përsëri për ju. Edhe pse temperaturat gjatë muajit janar kanë qenë të ulta në qytetin e Peshkopis, situata në spitalin rajonal paraqitet normale. Gjatë një vëzhgimi të bërë me kameran tonë, vumre se në këtë spital nuk mungon të ngroja e cila bëhej me kaldaj. Në drejtori teknik i këtij spitali, Muharrem Rama, në një intervistë të dhënë për mikrofonin tonë, u shprej se për asnjë moment nuk ka munguar ngroja. Po ashtu, Muharremi u shprej se edhe medikamentet janë në dispozicion të pacientëve. Po, faleminderit për intervistën. Situatën në spitalin e Peshkopis është shumë optimiste. Spitali i Peshkopis është spital rajonal, edhe është një spital i kompletuar me medikamente, me ngrofje, me solar, me ujtë pishëm, me oksigen. Aktualisht asë një gjë nuk kemi mungesa. Ambulancat në dhe të një? Të gjithë ambulancat, që kemi në 7 ambulancat, të gjitha janë nga dhishmi plot, në shërbim të smurit dhe të pacientve. Po, gjatë të një 3-4 ditëve kemi pas një flukë smadhë virozash, me temperaturë të lartë dhe në 39-20, gjëndja është në kontrol, të gjithë rastet janë denoncuar një SKSH dhe janë pa problem për jetën. Po, aktualisht, gjithë një të tonë janë dispozicion në zonave të thella, u ju thashe më përpara me karburant, me ambulanca, me burimi njërzore, të gjithë janë nga dishmëni për të bërbalu si do të me sukses, pa probleme. Në kushtet në spitalin e Peshkopis janë shumë mira. Kini patur ngrohje? Po. Po medikamente t'i lashe t'i gjeri vetë? Jo, spitalit, janë shumë të regull ta. E shpitalit? Po. Dhe shërika dhe gjitha? Po. I zblinjes gjo? Jo. Faleminderit. Javën që lan pas nuk kanë munguar as kronikat ku si rezultati rreshjeve të rëna ditët e fundit në disa vende ka pasur edhe rëshqitje dherash, duke krijuar kështu vështirësi në qarkullim. Një situatë e tillë ka ndodhur edhe në fshatin Frankt në komunën kombësi të rrethit të Matit, ku banorët shprehen se edhe pse kanë pastruar disi rrugën, përsëri ka probleme në kalim. Banorët e fshatit Frankt në komunën kombësi në rrethin e Matit rrezikojnë çdo ditë jetën e tyre pasi lëvizin me furgon nga fshati drejt burrelit. Kjo rrugë, si rezultati rreshjeve të ditëve të fundit, ka rëshqitur një pjesë të saj, ku rrezikon jetën e këtyre banorëve që kalojnë këto dy herë gjatë ditës. Edhe ato pak fonde që janë në buxhetin e komunës janë të pamjaftueshme për të paguar punonjësit e administratës, e jo më të rregullohen rrugët e fshatrave.
Kjo rrugë o prish këtë, këtu o prish, do me thënë ne me motora së mund të kalojmë, është e paka lush për me motora, fut me ja dhe shojsh tani që fut e në lash motori dhe më gjysme. Kër zbresi njani edhe tjedi ta kaloj motorin për dore, se zbët zonë për... Nisa dhe të shkate? Ka bre jave, s'ka arë kush pas me morë masa, as zonë. S'ka morë kush... S'ka më kalojmë këtu? Fri kemi për qatë bëjmë, dëshkojmë shpine, nuk do rrimë më burrel gjithë ditë. Problem, ka 7 ditë që është jam gjithë e kara këtu. Për të smune, për gjithë tu nuk ve kush dërë. Dhe të vim të abojmë se, dhe të vim të abojmë nese, nuk o morë kush me kitë punë. As pastrim, as gjas regullime. Kjo, sigur e shef një vetë, jo të ushem, se të në nese të ushem, shem jo të po. Tu vetë a hajnë në ta, e bjetë a poshtë, se që bëzë dhijon, vinë rëpë për të smune në lehet që du. Kjo ka qenë në mizik du. Se që a bëzë dhijon, të ta pastrim, se të ta pastrim nese, tu bëzë je, për ne nuk o të bëzë një gjo. Kjo është izoluar pak të nga që nga dita e hëndët e mbrapa, që është shemur pjesë eruzioni, rruga është pothuajse e pakalueshme. Pjesë shkëmbi është shemur atje më tëm 2-300 metra më lart. Si e shihni edhe vet, rruga është tepër e vështirë. Njoftohen digastet, por ja që ka bërë masa të mëna për absolutisht as i lloj masa, as i lloj gjëje, si e shihni vet, më kjo ka domo 4-5 ditë sot. Nuk është po asgjë domo, nuk bëra as i punë. Banorët shpenë se më problem është kur kemi njërës të sëmur, pas të kemi vështirësi në transportimin e tyre drejt spitalit të Burrelit. Kanë qenë vetë banorët e këti fshatit të cilët kanë larguar baltën nga rruga, në mënyrë që furgonat të kenë më të lehtë lëvizjen e tyre. Por sërish, edhe pse është pastruar rruga nga këta banorë, ende ka shumë vështirësi në kalim, aq sa banorët e konsiderojnë si loj me fatin e tyre. Reshet e rëna në formë dëbore në kalan e Dodës kanë arritur deri në 1.5 metra, por kompania Doda, e cila është kontraktuar për mirëmbajtjen e 36 kilometrave rrugë, ka bërë të mundur pastrimin e rrugeve, duke bërë që të mos ketë bllokim të tyre. E ndjekim edhe njëherë këtë kronik. Ndryshe nga pjesa tjetër e territorit të Shqipërisë ku reshet kanë qenë në formë shiu, në kalan e Dodës e gjithsesi e reshjeve të rëna ka qenë në formën e dëborës. E ndodhur në këmbët e korabit në lartësi mbi 1500 metra mbi nivelin e detit. Tërësia e dëborës kalon mbi 1.5 metra. Vetëm ditën e njëjtë kanë rënë rreth 40 cm dëborë. Rreth 4.000 banorë të 9 fshatrave të komunës Kalaj Dodës nuk janë bllokuar për asnjë minutë. Kompania Doda, e cila është kontraktuar për mirëmbajtjen e 36 kilometrave rrugë, ka mbajtur nën kontroll situatën, megjithëse ka qenë tetë e vështirë për shkak të lartësisë dhe terrenit malor. Për pastrimin e rrugës, kompania ka vënë në punë 6 mjete borpastruese, 2 fadroma dhe 2 makina për hedhjen e kripës. Banorët shprehen të jetë kënaqur pasi si këtë vit nuk është mirëmbajtur asnjëherë kjo rrugë kaq e vështirë. Problematike mbeten rrugët që lidhin qendrën e komunës me fshatrat. Vetë banorët shprehen se vinë nga Tirana deri në Kala të Dodës me furgon dhe pastaj për 3-4 kilometra detyrohen të shkojnë me forestrada, pasi rrugët e fshatrave janë të bllokuara. Një tjetër problem me të cilin përballen banorët këtu në majtë korabit është mungesa e energjisë për shkak të rrëzimit të shtyllave si pasojë rreshjeve të dëborës. Banorët tregojnë se kanë punuar vetë prej disa ditësh për ngritjen e shtyllave, por energjia ende mungon. Mbi 3 ditë kemi pas drita. Edhe mrapa nuk i ka ra kush kur, i ka ra mrapa fshati, i ka ngrit shtyllat, i ka lidh telat e fshati dhe i ka ban këtu se shteti, se ka gatë krajt me na pa njëra, imi gjallë, as imi gjallë. Ne nuk i kërkojmë shtetit as buk, as uj, as një sen, i blejmë, aman këtu shtetit, i takon shtetit. Situatë rrugore, për me Allahi drejt, nuk ka pas një problem. Rruga kryesore nacionale ka qenë shumë rregull, kanë maj me borë pasu me gjana. Kemi problem me këtë rrugën që lidhë fshatën Radomir. Një fshatë me 5 lagje, nuk shora që të ketë në i ndërhiri, nësha komuna, nësha shtetit, nuk ka pas një ndërhiri për me vazhdu rruga. Ka lujt rruga, për ka lujt në minete primitive. Dhimi një vërisat nga tje këtu, këtu nga merë fugorina që më përshem Tiranë. Rruga nacionale? Rruga nacionale, sun gjana. Ka qenë mi. Ashtë regu. Për rrugën nacionale nuk kemi asnjë lloj vrejtje, çfarë thonë? Mund tash mund të jem edhe kundërshtar politik kësaj qeverie, për rrugën nacionale ka qenë deri më. Për si vjet është tregu shumë serioze. Mirë madje rrugës ka marrë shumë bukur. Problematik. Me rrimin elektrik kemi për ballë si për si vjet. Për rrugën mirë. Edhe këtë sopa rrugë që është. S'kemi asnjë. Ai vrejtje tash i çon. S'ka rënsi, që të thonë ajo i ka fajt, ai ka fajt. Kjo është mrekullueshme. Pak do shëtë në si këto, asë një gjërë tjetër. Inshallah.
Në kronikën e fundit për këtë edicion të ditës së shtatë do të ndjekim kronikën ku mjekët e qytetit të Bulqizës janë shprehur për mikrofonin ton se testimi i tyre nuk do të ishte i nevojshëm. Nga urdhri i fundit i kryeministrit mbi testimin e bluzave të bardha në të gjithë Shqipërinë, janë pak të guximshëm ata të cilët reagojnë për jo testimin e mjekëve. Sipas tyre, duke realizuar testimin kanë krijuar një hendek të madh mes pacientëve dhe mjekëve, kanë vënë në dyshim aftësinë e tyre në punën që bëjnë. Nga ky këndvështrim, mjeku Fatos Hoxha reagon publikisht kundër testimit të mjekut, pasi siç shprehet ai, ne jemi në testim çdo ditë. Realisht, ne si mjek, pavarësisht se ne jemi pak, jemi 3 mjek dhe drejtori 4, të 3 mjekët ne jemi kundra testimit. Jo se frikmi nga mungesa e diturisë, por ne është një gjë e palogjikshme, pasi të gjithë mjekët janë paraqitur përpara një komisioni shtetëror dhe janë diplomuar. Besoj se probleme më madhore se sa problemi i testimit, pavarësisht se pak më që të flasë nuk merrem me politikat të edukimit vazhdim të Ministrisë së Shëndetësisë, por unë kërkoj që ta shofin spitalet, të shofin me syrin real, të vend dora aty ku ka munges, se tukë ne ka munges të kësumet mjekve specialist, jemi 2 mjek për gjithshëm që punojmë spital, dhe është vetëm një mjek për pneumoftizjatër, që punon të spital. Besoj se këto janë prioritetet më primare, pastaj janë testimet. Unë personalist, kam përfundu dhe kreditet, janë mjaftueshme për ciklin 5 vjeçar, kështu që më duket e pa drejt. Vendimi i ministrit më duket shumë i pa drejt për të testu mjekët. Po infermierët? Ashtu dhe për infermierët. Besoj se kjo gjë duhet vlejë edhe për infermierët. Për deri sa këtu ka infermierët që kam punu 30 vjetë, me një eksperiencë tepër të lartë, më fjalë, me vitet pune, me një performancë njerëzakonshme, që më duket e pa kuptim që të testohen. E sa i bluzat bardha jeni gjithsej në spitalin e Bulqizës, për infermierët dhe... Infermierët dhe mjek, jemi 58. Pas një nuk është dakord për i këtyre? Dikush mund të friket nga vendi punës, nga këto, për në përgjësi, po t'i pysh, t'jenë gjenje të lirë, gjithë janë kundra testimit. Si ky mjek, ka edhe mjaft bluzat e bardha që janë kundër testimit, jo për efektin e frikës e mënyrës së testimit, por fyerjes dhe dyshimit të mosbesimit në punën e tyre. Shikues të nderuar, ishin këto disa nga materiale që menduam t'i sillnim për ju në këtë përmbledhje javore, materiale këto të transmetuara nga televizioni ynë. Këto informacione mund t'i gjeni edhe në faqen tonë të internetit tvbulqiza.al. Bashkëmirëpafshim. Për ofertën e Vodafone i Top Up. Power to you, Vodafone. Momentet e bukura të jetës përcillen në mënyra të ndryshme komunikimi. Komunikoni tani me të afërmit dhe të dashurit tuaj në të gjithë botën pa limit, me zë dhe figurë, nëpërmjet internetit të rjetit kabllor të televizionit të Bulqizës. Shiko dhe shkarko filma të fundit, muzikë pambarim, me një shpejtësi shumë të kënaqshme me cilësi dhe pandalesa. Dhe këtë ju ofron televizioni Bulqizës me shërbimin e ri internet nëpërmjet kabullit të televizionit. Tashmë, ne ju ofrojmë internet në dy paketa. Paketa e parë, internet pa limit me fuqi 5 megabit për sekond me çmim 1300 lek në muaj dhe paketa e dytë, internet pa limit me fuqi 8 megabit për sekond me çmim 2000 lek në muaj. Pra, kemi ndryshuar shpejtësinë e internetit, por pa ndryshuar çmimin e saj. Dhe veçanta është se të dyja paketat janë pa limit, ku mund të shkarkoni dhe të lundroni pa ndërprerje në çdo faqe interneti. Modemi dhe instalimi ofrojnë palas nga televizioni. Pra, nxitoni të instaloni internetin e rrjetit kabllor të televizionit të Bulqizës dhe do të ngelni të kënaqur nga shërbimin që do t'ju ofrohet.
Floktore jeta në lagjin minatori Bulqiz pranon kursante për parukere me një çmim të arsyeshëm. Kursantet pajisen me diploma e cila njihet si brenda dhe jashtë vendit. Në këtë parukeri, kryen edhe shërbimet e mposhtme si prerje flokësh, kolor dhe krehje, permanent, stilim nusesh, trajtim fytyre dhe shitet dhe jepen me qëra velo nusesh. Për holci, kontaktoni direkt me parukere jetën ose në numrin e telefonit 068 27 07 324. You